Jam Lindita Krasniqi, jam nga rrethina e Prishtinës. Kam qenë pa punë dhe interesimi im shumë i madh për me fillu një biznes temin, për me fillu diçka, një karrierë temin, ka bo që me shku në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, jo më regjistru aty si e pa punë. Mandej, ata më kanë informu që UNDP-a veç po jep grande për fillimin e bizneseve treja. Kom apliku për grande që ka jep UNDP-a. Kemi pas shumë sfida, kemi pas me ba ide në biznesit, mandej kemi pas trajnimin për UNDP-s, dhe në fund e kemi pas me ba dhe planin e biznesit. Gjitha këto sfida, në gjitha këto sfida kom korë sukses dhe do me thane kom fitu, jom përfitu se grandit prej UNDP-s. Ky ka qenë shkaku edhe që e kom hap këtë ndërmarje, këtë biznes tekstilit, është fillimi i ndërmarjes, do me thanë mirë, po puna për fillim po ecë shumë mirë, përveç që po gjeneroj të ardhura personale, kom punësu edhe dy punëtor të tjerë, por që nëse veç shkom puna kështu, mendoj që kom e rritë prapë numrin e punëtorve. Synimi im është me bo një fabrikë prodhuse tekstilit, të shohem apo moj veç me mri synimin tem. I falenderoj shumë UNDP-in dhe Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale.